tutor, škola ne vjeme bicikle. Baba ima rošt kontor, puno ludin ga šta tutor, škola ne vjeme bicikle. Zonri linger pre parfet. E pyt, a u lohe bur dhe kështu u ban shumë vjet a i me te ka një muhabet a i me te ka një muhabet baba im është punëtor punën dhe din nga shtatëtor shkon dhe vjen me biciklet baba im është punëtor punën e din nga shtatëtor shkollë vjen me biciklet dhe zonri lindjen flet për flet. Flet për fletë.